Ministre e Bujqësisë Anila Denaj ka njoftuar se është miratuar skema e re kombëtare për fermerët, aplikimet për të cilën do të nisin në datën 1 tetor. Në një deklaratë për mediat pas përfundimit të mbledhjes së ministrave, Denaj tha se aplikuesit mund të përfitojnë brenda vitit. Fokusi i parë do të jetë në të gjithë të interesuarit të cilët duan të zgjerojnë investimet në serat, të cilat sot kanë rritur si përfaqe në hektar, në gati 2200 hektar, nga 1000 hektar që ishte para 5 vitesh, dhe kjo skem kombëtare ndihmon më shumë rritjen me mesdarisht, si pas parashikimit, në 200 dhe në 250 hektar në vit, për të siguruar një produkt cilësor në zinxhirin e ushqimit, jo vetëm për prodhimin vendas, por me gjitha për tregun e synuar evropian, i cili sot në 80 tregje elitare, na nderon dhe na siguron të ardhura në këtë sektor. Shumë rëndësishme është sektori i blegtorisë, i cili përgjatë gjithë këtij viti ka pasur një vëmendje të shtuar jo vetëm përmjet skemës kombëtare të subvencioneve, ku të paktën gjysma e vlerës së skemës shkon për sektorin e blegtorisë në mënyrë që të ulen kostot e prodhimit në mënyrë të drejtë për drejtë, por nëpërmjet kësaj skeme të investimeve me 50% grant do të mundsojmë rritjen e infrastrukturës së mbështetimit të kamshme dhe shpresoj që të gjitha këto investime të jenë të fokusuara në standardet e cilësisë sipas atyre të Bashkimit Evropian. Skema ka një buxhet i cili për këtë vit fillon me 500 milion lek, një buxhet i siguruar në aktin normativ të miratuar ditën e njëjtë në Parlamentin e Shqipërisë, por do të vijojë të paguhet edhe përgjatë vitit që vjen. Është e rëndësishme që me anoncimin e fillimit të kësaj skeme në muajin tetor, shpresojmë që data 1 tetor të jetë data ku të gjithë aplikimet të merren në pikat tona agro nëpërmjet institucionit që do ta menaxhojë këtë dhe që është AZBR, e do të vijojë përgjatë gjithë këtij viti të përfitohet një informacion për të marrë aplikime. Ministri i Ekonomisë Blendi Gonxhe ka folur në lidhje me indeksimin e pensioneve. Ai u shpreh se synimi i indeksimit është të ruhet fuqia blerëse dhe sfidë për qeverinë mbetet rritja e pensioneve, diskutim për të cilën do të nisë në mes të muajit tetor. Nga ky vendim përfitojnë 791.257 përfitues për pensionistë, sipas numrit të aktual të ndarë në këto dy kategori, në 721.705 janë pensione nga skema e detyrueshme e pleqërisë dhe invaliditetit apo pensionet familjare, dhe 68.613 janë pensionet nga programet dhe trajtimet veçanta të qeverisë, si ishushtarakët, punonjësit e minierave apo naftarët, përfituesit e pensioneve të posaçme shtetërore dhe nga skema suplementare. Efektet financiare për zbatimin e këtij vendimi për llogariten në 1 miliard e 693 milion ose rreth 17 milion euro vetëm për 3 muajt e vitit 2024. Dihet që synim kryesor i indeksimit është të ruajmë fuqinë blerëse të pensioneve kundrejt rritjes së çmimeve dhe efekteve të inflacionit. Dy ku po përqendrohemi më shumë është tek barazia mes pra të ardhurave që janë për profesione të njëjta, por të dala nga llogaritja e nxjerrjes së vlerës së pensionit në vite të ndryshme. Pra në radhë të parë, kjo është nga pikat që ne duam ta adresojmë dhe ta zgjidhim.